Me ne në studio është bashkuar Melina Selimi. Selina Selimi, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ne mesin flasim për festivalin letrar të rinjve. Tirana Gate 2022 është edicioni i dytë në fakt, edicioni i kaluar. Mirëpriti shumë autor nga vendet e Europës po dhe të Ballkanit, kurse si vjet jemi në një festival të dytë, i cili natyrisht që vjen më i konsoliduar se ai një viti të kaluar, por që me një temë shumë interesante që është fqinjët. Kështu që besoj se nga dita e nesme, data 5, 6 dhe 7, ne nisim festivalin letrar ndërkombëtar të trimëve, Tirana Gate 2022, do tjetë në Muzeun Historik Kombëtar, dhe me një pjesë marje të jashtë zakonshme, si që thash pak më parë, të shumë autorve që vinë nga Ballkani kryesisht, nga fqinjët tanë të afër, por do të kemi edhe fqinjë të largët. Kështu që do të kemi mundësi që t'i ndjekim, t'i dëgjojmë në diskutime, në panele të ndryshme do të flasim për letërsinë dhe ku ka më bukur se sa Tirana jone, e cila si vjet është edhe kryeqyteti evropian i rinisë. Duket se ka një uri të shtuar për letërsinë. Ndikoi kjo në këtë kontekst dhe pandemia dhe vitet e izolimit. Duket gjë e mirë kjo dhe na ka pëlqyer është zakonisht dhe mënyra e prezantimit që keni zgjedhur është një risi nëpërmjet rriteve sociale. Kam përshtypjen se po, natyrisht që ne të gjithë kemi dalë nga pandemia, kur them kemi dalë, ndoshta dikush edhe akoma nuk ka dalë, për vetë frikën që na ngjalli ky izolim shumë i gjatë dhe që na bëri të pamundur që ne takohemi me njëri tjetrin dhe ku ka më bukur se sa ndjesia që ti përcjell me njerëz të cilët mund të shohësh në sy jo vetëm thjesht nëpërmjet rrjeteve sociale. Kështu që po, ju keni të drejtë, vërtet jemi në një vit të mirë, do thoja në një vit në cilin kemi dhe shumë autor të botuar. Dhe dua ta theksoj që ky festival si vjet, prandaj thash që vjen pak më i konsoliduar se sa vjet, sepse ne autorët që kemi të ftuar i kemi dhe me veprat e tyre të botuara në Shqip. Mm-hmm. Pra në festival ne kemi pjesëmarrës që vinë në fitues të çmimit evropian Kalin Terziski, është një autor bullgar, i cili vjen në Shqip dhe është botuar nga Botime Toena me librin A ka njeri që ju do, është një vëllim me tregime. Ndërkohë kemi autorët nga Serbia që janë Dragan Velikić, Vladislav Bajac, të dy të përkthyer në shqip mjeshtrisht nga Ben Andoni, do të thoja kemi aset në gjuhët slave dhe kryesisht në gjuhën serbe, serbe. Dhe njëkohësisht Drago Jançar, i cili vjen me një roman të përkthyer nga Nikol Berishaj, edhe Dashuria gjithashtu, është një roman shumë interesant sepse flet për post luftën e dytë botërore, se si individi mund të kthehet edhe në fitues, edhe në vrasës njëkohësisht, dhe janë dy elemente shumë interesante brenda romanit, por natyrisht që lexuesit mund t'i ndjekin kur t'i kenë veprat në duar. Kështu që këta autor do të jenë prezent në festival, jo vetëm thjesht me pjesëmarrjen e tyre, por edhe me veprat e tyre. Dhe mendoj se ky është një rast shumë i mirë që ardhasit edhe lexuesit edhe fansat të njihen më nga afër librave me autorët e librave që kanë pëlqyer e vazhdojnë t'u blejnë. Cilësohet një emër Dragan Velikić, i cili praktikisht në vendin e tij është tetë kontrovers, mund të ketë marrë pjesë në konferenca politike apo dhe me shkrimet e tij si gazetar, si priti ftesën për të qenë prezant në festival. E thash pak më parë që ai është i botuar në Shqip, kështu që çdo autor i cili ka edhe një vepër të shtuar në një gjuhë për te kufirit, natyrisht që i mirpret të gjitha ftesat që kanë të bëjnë me prezantimin me prezencën e tij fizike. Siç e thatë dhe ju, është një personalitet në, jo vetëm në letërsi, po njëkohësisht edhe një individ me një formim politik të strukturuar të qartë, ai ka qenë ambasador për shumë vite, ka kryer detyrën ambasadorit në Francë për Republikën e Serbisë. Dhe dua të them që ka qenë pak një nga elementët jo të vështirë, por gjithsesi për të bërë bashkë në një panel, natyrisht edhe ai që do të jetë përballë ti ose do të jetë anash ti, se mua nuk më pëlqen kjo lloj përballje. Panelet janë natyrisht janë të gjithë për krah njëri tjetrit. Kështu që në këtë panel unë kam vendosur një nga shkrimtarët tanë gjithashtu të mirë njohë, si që është Besnik Mustafaj dhe Mimoza Hysa, gjithashtu studiuese, shkrimtare dhe përkthyese njohëse shumë mirë. Edhe të diplomacisë. Edhe i diplomacisë njëkohësisht. Kështu që mendoj se do tjetë një nga panelet interesante ku me siguri ata që do të moderojnë, që do të jetë Ben Andoni, do dinë se si ta trajtojnë bisedën jo vetëm thjesht në hullit letrare, por ndoshta për të folur dhe pak më shumë edhe për Ballkanin. Ajo që më intereson të them është që
Ky është një festival në cilin ne shikojmë teatrin që e kemi përballë, që është i ngjashëm prej nesh, po mund të jetë edhe i kundërt prej nesh, por kjo nuk ka asnjë rëndësi, ne kemi një atdhel letrar dhe ky atdhel letrar në këto 3 ditë do të jetë Tirana dhe do të jetë ky festival ndërkombëtar që bën të mundur që të mblidhen fqinjët e ngjashëm edhe jo të ngjashëm në një tres të përbashkët. Si ka funksionuar përzgjedhja e autorëve dhe veprave të prezantuara në këtë festival? Është shumë interesante, dua ta cek këtë temën. Tema ka qenë e mirë menduar së bashku me Irena Toçin, e cilën e përshëndesim nga ekrani. Ajo është drejtore e përgjithshme e festivalit dhe njëkohësisht një nga drejtuesit e Institutit Librit dhe Promocionit që bën të mundur dhe vën në lëvizje gjithë këtë aktivitet, mbështetur dhe nga organizma të tjera. Më duhet i them sepse RIDI është një network shumë i rëndësishëm për Ballkanin, i cili ka bërë të mundur ta mbështesë festivalin edhe në edicionin e kaluar dhe si vjet, dhe Creative Europe, që mbetet platforma jonë mbështetëse për Shqipërinë. E them këtë se është shumë e rëndësishme, dihet kultura, letërsia, libri sa vështirësi kanë në këtë kohë që jetojmë. Kështu që tema ishte e përzgjedhur fqinjët. Pastaj natyrisht detajet e tjera fillojnë edhe mendohen rrugën. Së bashku me Irenën menduam fqinjët e afërt, po ndoshta sigurt ta zgjerojmë pak edhe me fqinj pak më të largët. Kështu që si vjet kemi menduar të solidarizohemi me Ukrainën. Është mendoj një vlerë shtuar që i jep zë edhe Shqipërisë në mbrojtje në solidaritet të Ukrainës, të luftës që po ndodhet atje dhe kryesisht të shkrimtarëve cilët e kanë të pamundur. Ka letërsi ukrainase të përkthyer në këtë festival? Ne po e përkthejmë. Ne po e përkthejmë, do doja të falenderoj këtu Manjela Soto, një përkthyese e shkëlqyer e cila vetëm në pak ditë ka bërë të mundur ne do të kemi një shije të mirë, le të themi, të poezisë së Ukrainës. Por natyrisht që nuk do mundemi që të kemi një letërsi në përmasa më të mëdha se kaq. Ndërkohë tre janë autorët që marrin pjesë, dy janë me video mesazhe, Halina Kruk dhe Oleksandër Mykhet, të cilët do përshëndesin festivalin dhe do të jenë me krijimtarinë e tyre. Halina është me poezi, kurse Oleksandër është me ditarin e luftës. Dhe më pëlqen ta them që autorët e Ukrainës marrin pjesë në këtë festival të barabartë me kolegët e tyre. Domethënë nuk ka një përzgjedhje të tyre vetëm të letërsisë për luftën, por është letërsia e tyre e krijuar, letërsia bashkohore, moderne, letërsia e viteve pas 90. Andrej Lupka është shkrimtar, prozator dhe ekspert i Ballkanit, do të mundemi ta kemi pjesëmarrës në festival, jam shumë krenare që kemi bërë të mundur ardhjën e tij këtu, dhe mendoj se ai do të ketë mundësinë ta ndjejë nga afër dhe solidaritetin që Shqipëria, festivali, autorët shqiptarë dhe gjithë autorët pjesëmarrës po bëjnë mbështetës të Ukrainës. Falemë të bukura. Them se po, them se po. Në më thëmë, festivali ka një gjërësi të emash. Festivali bënd të mundur që të rimbashë, që thash, Maqedonia e Veriut, Kosova, Serbia. Kemi autorë që vinë nga Turqia, autorë shumë të mirë, janë autorë efemra. Çuditërisht në fund të programit, pash edhe ndjeva se prezenca e autoreve femra ishte bajagi e mirë. Gjë që më pëlqen gjithsesi, natyrisht që letërsia nuk ka gjini, kjo nuk diskutohet, por që gjithsesi është mirë që prezenca e autoreve femra ndonjëherë anashkalohen në këto kuvendet e mëdha të burrave të cilat flasin dhe për letërsinë dhe pastaj i japin vetes drejtën flasin edhe për politikë, siç me siguri ndoshta edhe do flasim, se flasim për Ballkanin, është e pamundur të kemi qenie politike, duam jemi të ndjeshëm kërshin ndryshimeve që ndodhin në Ballkan apo edhe në botë, siç ishte reflektimi që me të drejtë është bërë në gjithë kontekstin e diskutimit dhe për Ukrainën. Ndërkohë vinë dhe shqiptarë të cilët jetojnë jashtë, jetojnë në Greqi apo dhe në vendet e tjera. Me çfarë letërsie prezentohen ata në këtë festival? Atëherë kemi një autor shumë të mirë i cili vjen nga Greqia, Telemak Koça. Ai është përfaqësues i diasporës, le të themi shqiptare në Greqi. Shkruan në greqisht, por tek neve do të vijë me një vepër në shqip, Spiunët, është një vepër e cila sapo është përgatitur nga Botimet Ojna dhe shumë shpejt do të jetë në shtyp. Do të interpretohet nga Mariana Kondi, sepse është dram bashkore, natyrisht një pjesë e shkurtër e saj, kështu do të kemi dhe një aromë të diasporës shqiptare e cila bën të mundur që të mbijetojë dhe të japë kontributin e saj në vendet ku ata jetojnë. Nga Kosova na vijnë disa autorë shumë të mirë. Blend përmendet Arber Selmani, është një nga poetët e mirë të Kosovës sot, të brezit të ri,
dhe ai do të prezantohet me veprat të pabotuara deri tani, kështu që edhe kjo është një pjesë tjetër e festivalit, një lloj risie që ne bëjmë të mundur jo vetëm autorët që mund t'i lexojmë, por dhe ata që janë në procese sipër në proces botimi ndoshta ose thjesht në proces krijimtarie. Erbin Halili, gjithashtu një zë i fortë e fuqishëm i Kosovës, vjen nga Kosova, dhe Azem Deliu, një nga autorët më të rinj, shumë të mirë dhe shumë premtues. Nga Maqedonia e Veriut do të vijë Luzim Haziri, gjithashtu një nga poetët e njohur të Maqedonisë së Veriut, dhe shumë autor shqiptar që pa diskutim do të jenë me shumë kënaqësi pjesëmarrës të këtij festivali, vetëm thjesht si pjesëmarrës, por edhe si mbështetës, sepse kanë mbështetur që në edicionin e kaluar kemi Besnik Mustafaj, Mimoza Hysi, Ana Kovi, Ulrieta Liçka, Namik Dokle, kemi fituesin e çmimit evropian Tom Kuka, i cili gjithashtu bën të mundur që me prezencën e tij t'i japi dhe një eksperiencë pak më të ndryshme se autorët shqiptar, duke qenë se ka edhe një çmim të fituar dhe ai le të themi ka kaluar një vit shumë të mirë dhe shumë të mbar në krijimtarinë e tij artistike. Të tjerë nga Shqipëria janë Alban Tufa, Iris Rusi, kemi Rina Çoku, një nga poetet gjithashtu të reja tashmë, dhe Andreas Dushi. Andreas Dushi dhe shumë moderator të cilët do bëjnë të mundur realizimin e këtyre diskutimeve, këtyre paneleve. Ajo që dua të theksoj është që festivali do të ruajë edhe si vjet identitetin e gjithë secilit, që do të thotë në festival do të dëgjojmë të flitet shqip, të flitet serbisht, do flitet bullgarisht, maqedonisht, ukrainisht, do flitet turqisht, do flitet rumanisht dhe anglisht natyrisht, sepse është gjuha që na bashkon të gjithëve në momentet kur nuk i dim këto gjuhët e tjera të Ballkanit. Me shumë vështirësi me thënë të drejtën, sepse edhe përkthyesit e gjuhëve ballkanike i kemi me gishta, kështu që do doja të falenderoja shumë Kristo Pullon, i cili është përkthyesi i jashtëzakonshëm i greqishtes, Benandonin sërish, mirënjohje për të, Manjela Sota, përkthyesi rumanishtes, Nikol Berishaj, përkthyesin që na sjell në Shqip Drago Jançarin nga Slovenishtja, dhe shumë poetë të tjerë, përkthyes të tjerë, të cilët bëjnë të mundur që ne të flasim, sepse është një mision shumë i vështirë të transportosh këtë kulturë nga një kufi në një kufi tjetër dhe tarisht të bësh, t'i bësh njerëzit bashkë vetëm në përmjet gjuhës. Ne u përgëzojmë, jo thjesht si institucion, por edhe si lexues, edhe për misionin, por edhe për realizimin e tij. Uroj suksese. Faleminderit shumë dhe përpara se ta mbyllim do doja të thoja të gjithë teleshikuesve dhe atyre që po na ndjekin këto momente, festivali fillon nesër në datën 5, 6 dhe 7 tetor. Hyrja është e lirë, secili mund të zgjidhë autorin e tij. Të gjitha programet e informacionet mund t'i gjeni në faqen e Institutit Librit dhe Promocionit dhe mos harroni RTS 24 do të jetë me ju në një transmetim të drejtë për drejtë nga e mërkura deri në të premten. Mirë se të vini. Milena Selimi, faleminderit. Faleminderit dhe juve.